Siç paralajmëroi një ditë më parë, Kryeministri Edi Rama, vendimi i parë i qeverisë së re do të jetë shpallje e vitit 2018 si viti i mbar kombëtarit Skënderbeut. Në një postim në rrjetet sociale, Rama ka sqaruar se do të ngrihet një komision i posaçëm për organizimin e aktiviteteve. 2018-a, përveç 550 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, shënon edhe 140 vjetorin e themelimit të lidhjes së Prizrenit dhe 110 vjetorin e Kongresit të Manastirit e përcaktimit të alfabetit Shqip. Kryeministri ka ftuar qytetarët t'i japin propozime për kalendarin e vitit 2018.